Ilirmeta dhe Monika Kryemadhi kanë hedhur në sulm ushtarët e tyre, të cilët janë në hetim nga prokuroria për korrupsion kundër misionit OSBE në Shqipëri. Shpërthimi I çiftit më të korruptuar në Ballkan erdhi pas një reagimi të fortë OSBE, ku bëri thirrje policisë të shpartalloj kamikazët me pagesë të PD-LSI, që sulmojnë policinë dhe institucionet. Por urrëtia e Metës dhe Monikës me OSBE-n I ka rënë tek një dosje që ka hartuar OSBE për krimet njerëzore dhe trafiqet e Ilirmetës. Një pjesë e kësaj dosje rrodhi në media disa vite më parë. Në atë kohë Meta ishte në pushtet me Edi Ramën. Pas daljes së dosjes, Meta largoi kreun në OSBE-s nga Shqipëria. Në pjesën e dosjes së zbuluar të OSBE thuhet: Meta Ilir, LSI, kryetari LSI, ish-kryeministër dhe zëvendës kryeministër, interesa në ndërtim, turizëm, materialet e ndërtimit dhe energjetik, I dyshuar për lidhje të forta me aktor të mafias, kryesisht nga jugu I Shqipërisë. Ka zëra se urdhëroi të paktën dy vrasje ndërsa ishte zëvendës kryeministër. Halit Shaini, ortak dhe kurier I Metës, dyshohet të ketë lidhje të forta me grupe kriminale në Shiak, të përfshira kryesisht në trafikun ndërkombëtar të drogës. Kjo dosje pritet të jetë objekt I byros kombëtare të hetimit. Në këto rrethana, Monika dhe Iliri kanë nisur një sulm të organizuar ndaj misionit të OSBE në Tiranë. Monika akuzoi njerëzit e OSBE se po mbron kriminalët. Më vonë, Monika nxori edhe Ylli Manjanin, I cili kërkoi bojkotimin e misionit të OSBE. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.